Akif për vetica ose luli, si që njojnë banorët e tabeve të lapashticës, ka ndërtuar një aeroplan. A i ka huazuar 1.500 euro nga banka për të realizuar ëndrën e ti, edhe pse fluturimi i parë nuk është ende gati. Allah, në gjithë këm pas tërmenë që të vetë, pe vetës me marua, me në resnje, pe që më punë se thmi, kështu i vogël, po erdhë kuha edhe e marua. Fluturakja ka një motor fort për 1200 kubikëve, mirë po ka ende nevoj për punë para fluturimit të ti të parë. A i duhet të ndryshoj helikën dhe të modifikoj kabinën e pilotimit. A ti gjithashtu i nevojitën edhe pajisje speciale për aeroplanin e ti, të gjitha këto kushtojnë. Në shfaj së bërë salit, së bërë mashin, me që të këmë punu. Se me pas aletë më të mira, di që jemi bindën që 100% e punoj ma mirë. Akifi asnjëherë nuk ka mësuar pilotim, por ai është i vendosur që fluturimin e parë ta realizoj personalisht. E kësha provu i herë. Po jo shumë nalt ashtu, që uve pak kësha lëmë sot e shqumë mi tuk, me thomë 7-8 metra, 8 metra me posë në event i konë. Ta e pa dhe me këshu që shpo shkonë, si të shkonë mirë, isha që uve ma nalt. Akifi është optimist se një dit do të ngjitet në qiell me aeroplanin e ti dhe do të realizoj ëndrën.